Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Trupi i mumifikuar në shtrat ndoshta ka qenë atje për më shumë se 5 vjet, ku foma e një gruaje të moshuar në gjendje të avancuar dekompozimi është gjetur pas ditën e djeshme vonë nga policia lokale dhe zjarfiksit e Veronës në një apartament në lagjen Borgo Milano. Këtë e raportojnë gazetat lokale. Trupi i gruas mbi 80 vjeç, e cila banonte në një apartament të katit të fundit të një pallati, u zbulua tashmë i mumifikuar nga vet agjentët. Rasti është rreptësisht konfidencial, ndërsa hetimet janë duke u zhvilluar nga mjekët të cilët kanë hyrë në banesë për të kuptuar shkaqet e vdekjes, të cilat mund të shkojnë të paktën 5 vite më parë. E ndërkohë mësohet se djali 60 vjeçar i pagjurmueshëm kishte vijuar vitet e fundit të merrte pensionin e nënës së tij të moshuar. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.